Pse është trajtuar, pse janë trajtuar të dy këto komunitete së bashku deri tani kryesisht nga institucionet ndërkombëtare dhe pse pikrisht në këtë moment keni vendosur që të ngrini zërin për këtë realitet dhe sigurisht me të drejtë të doni që të trajtoheni veçmas? Mirë mëngjes, përshëndetje për mua dhe urime për ditën ndërkombëtare gjypianëve ballkanëve gjypianëve. Sigurisht se kjo çështje nuk është prej tani, është një çështje me një histori më të gjatë. Për shkak se para gjykimi racore që kanë ekzistuar dhe në nivele ndërkombëtare, sidomos në Europë, dhe për shkak se zgjojtja identitetit e shumë e kisës ose komitetit Ballkanë Gjipian, po ndodhet shumë më vonë se sa që është borë në më përpara për komitetet të tjera, sidomos e komitetet Rome, qila është pashë shumë mire integruar. Po ashtë duhet të dim se ndërkombëtarët ku thëmë se flitet për grupin Roma, ato nuk flasin për identitet etnik, po ato flasin për një dhe thëmë, jo etnonim, po është një emër më shumë të ta marim socioekonomike. Pra ato ku nuk flasin për identitet etnik, po flasin për një grup socioekonomik, ku i përshqin të gjithë që janë të rizikuar ose që janë vulnerabël në varfësin. Pra ndaj, a kur ne flasim këtu në Balkan, ose flasim në Shqipëri dhe Maqedonia e tjera vende, ne flasim më shumë për identitet etnik, dhe sigurisht identitet etnik është për ne më i rëndësishëm. Aty është pak konflikti dhe mendoj se kjo takim që të bëhet sot, duhet pak më shumë të sqaroj këto gjëra, se sigurisht duke këtë që i përmendi dhe e visi se ne duhet të respektojmë konvetat që i kemi, konvetat kuadrë për bërgjit e pakisë e kombëtare, konvetat kuadrë për zbuqen e rasizim e shumë të tjera konventat, të qirat po ashtu thonë se duhet të respektojnë identiteti etnik, ajo të i futin në grupe të ndryshme populatat. Një qartë, me gjithë të kuriositeti im lidhët në fakt edhe me përfaqësimin politikë dhe çfarë do të cilë kjo ndarje, kjo diferencim. A është gati një ndarje e tillë komunitetesh, a do tjetë e kuptushme dhe e qartë për publikun se duhet një mirë kuptim dhe një konsensus i gjërë që të keni mundësi edhe të përfaqësoni institucionalisht, ndërkohë që aktualisht në Shqipëri ka dy, nëse nuk gaboj, parti që përgjithsisht duket se gjithashtu siç ju pretendoni dhe kundërshtoni i profesor në mënyrë të çadruar këto dy komunitete, pra të përbashkë këta. Ervis? Shiko, në fakt profesimi politik është një nga elementet shumë të rëndësishme, të cilët ndikon ka patjetër ndikimet e saj sa i takon përfshirjes dhe integrimit të minoritetit egjiptian po edhe të minoritetit tjera në shoqërinë shqiptare. Pa diskutim që ka një lloj perceptimi të shoqërisë shqiptare që ekziston një minoritet i përbashkët, një minoritet i vetëm kur bëhet fjalë për romë dhe egjiptian, sepse për shkak të mungesës së informacioneve dhe për shkak të politikave, siç e thash pak më parë, që janë ndërmarrë nga institucionet, po themi si ato kombëtare dhe ato ndërkombëtare, kanë krijuar këtë lloj dizinformimi tek shoqëria shqiptare duke krijuar këtë perceptim të gabuar. Por në fakt ne si minoritet egjiptian historikisht kemi qenë të veçuar nga minoritetet e tjera dhe absolutisht nuk kemi ndier asnjëherë vetëm të njëjtë me ta, pavarësisht sepse disa prej problematikave na bëjmë bashkë, sikur se bëjmë bashkë edhe shumë prej qytetarëve të tjerë të Republikës së Shqipërisë. Megjithatë, unë e thashë pak më parë, përfshija në vendimarrje politike, qoftë në nivel lokal, qoftë në nivel qendror, është shumë e rëndësishme. Por ne në këto lloj momente kemi nevojë që të hartohen ose të ndërmerren disa mekanizme të cilët do a lehtësojnë këtë lloj procesi. Parish kosa ne nuk kemi gati të ngritur një strukturë i cilë në funksion të ligjit për mbrojtjen e pakisë kombëtare, siç është Komiteti i Minoritetëve, dhe që aty ende nuk është futur përfaqësuesi i minoritetit egjiptian, pra nuk ndihemi të përfaqësuar në këto institucione, këto instrumente që janë bazike, po themi. Ndërkohë që, më falni, Romët ka një përfshirje më të madhe, apo jo? Shiko, po, është e vërtetë në fakt, ka një lloj përfshirje për shkak sepse ka pas një lloj mbështetje më të madhe se sa minoriteti egjiptian nga institucionet. Cila është arsyeja, Ervis, cila është arsyeja e kësaj mbështetje, le të themi, jo të barabartë midis dy komuniteteve të cilat ndajnë, siç thatë ju, gjëra të përbashkëta dhe gjëra të ndryshme? Po, e përmendi dhe pak Rubini në fjalën e tij.
Më herët, institucionet europiane kanë përcaktuar termin ombre, po themi rom, që nuk ka përkatësi etnike, por është një term tepër socioekonomik. Dhe politika që janë ndërmarrë në këtë kuadër, edhe ku janë bërë zbatueshme, pas në vendet, siç mund themi Shqipëria, janë keq përdorur në zbatim duke etiketuar termin ombrell rom si përkatësi etnike që i përket romëve dhe rrjedhimisht kanë përfshirë minoritetin rom në politikat e tyre më shumë duke i favorizuar dhe duke i mbështetur. Edhe vetë romët e kanë përdorur këtë term për interesat e tyre normalisht si përkatësi etnike dhe kanë zhvilluar më tepër duke arritur që të kenë një lloj përfaqësie dhe një lloj mbështetje më të madhe ndryshe nga minoriteti egjiptian që nuk ka gjetur veten tek këto politika të ndërmarrë nga institucionet europiane dhe rrjedhimisht janë si thua përjashtuar dhe duke mos patur atë mbështetjen saç e kanë patur minoriteti rom. Prandaj jemi në këtë pikë sot që minoriteti egjiptian nuk është aq i përfaqësuar sa që është minoriteti rom, pikërisht për ka arsye që unë sa për përmenda. Dhe ne jemi sot këtu, dhe Robin e përmendi pak më parë që ne sot e jemi bashkë me disa kolegë dhe organizata të shoqërisë civile nga 5 shtete të Ballkanit, do të më marim sot një aktivitet për të lançuar, si themi, këtë problem tek nivelin institucioneve ndërkombëtare, sepse kjo po na shqetëson. Kjo po na çon drejt një regresi prapë dhe jo drejt një progresi që duhet në fakt ndodhi me minoritetin egjiptian. Nëse kemi disa zhvillime pozitive në disa aspekte, pse mos kemi edhe në zhvillim pozitiv dhe në këtë aspektin tjetër ku ne trajtohemi të veçantë dhe ne të mbështetemi si minoritet i veçantë për të zhvilluar dhe për të integruar. Parimi që ekziston sot në shumë prej akteve ndërkombëtare është parimi i barazisë dhe i respektimit të drejtëve të njerëzit. Atëherë si mund ndërtohet Bashkimi Evropian apo si mund ndërtohen institucionet europiane ku nuk pranojnë shumëllojshmërinë, diversitetin, po i përmbledhin atë një të vetëm?